Pa që në kontinentin tonë është shkatëruar, tani kemi një luftë shkallës së gjërë në Europë, e cila menduam se i përkiste historisë. Është një moment i rëndë për sigurinë e Europës. Rusia me sulmin e pajustifikuar dhe të paprovokuar në Ukrainë po vendos në rrezik jetë të pafajshme. Ky është një pushtim i qëllimshëm, gjakftot dhe i planifikuar prej kohësh, pavarësisht gënjeshtrave, mohimeve dhe dezinformimit të Kremlinit. Rusia po përdor forcën në përpjekje për të rishkruar historinë dhe t'i mohojë Ukrainës lirinë dhe pavarësinë. Ne do të shtojmë dhe po shtojmë prezencën tonë në kahun lindor të aleancës dhe sot aktivizuam planin e mbrojtjes të NATO-s, që i jep autoritet komandantëve që të zhvendosin forcat që u duhen. Nuk ka trupa luftuese të NATO-s brenda Ukrainës. Ne kemi bërë të qartë se nuk kemi ndërmend të dërgojmë trupa në Ukrainë. Bashkë me aleatët do të vendosim një paket masive të sankcioneve ekonomike me qëllim dëmtimin e ekonomisë rusis dhe në mënyrë kolektive të ulim vartësin të gazi dhe nafta ruse që prej shumë kosh i kanë dhëmë Putinit kontrol mi politikën e përëndimit. Misioni ynë është i qartë me metoda diplomatike, politike, ekonomike dhe qoftë ushtarake. Kjo si përmarjet mershme dhe barbare e Vladimir Putin duhet të përfundoj në dështim. Kështu që i drejtojmë popullit të Rusis, presidenti i të cilve autorizoj një val të madhe dhune kundër popullit tjetër slav, prindërve të ushtarve rus, të cilët do të mbasin jetën e tyre. Nuk mund të besoj se kjo është bërë në emrin tuaj.